Kur kanë mbetur edhe disa ditë për regjistrimin e studentëve në raundin e parë për degën e infermierisë në Shkodër, po konkurojnë 200 aplikantë në 4 vendet e mbetura pa plotësuar. Shefi departamentit, Emiliano Pietri, thotë se nga 100 kuota të ofruara, janë plotësuar 96 për tyre. Dhe në momentin që flasim, nga 100 kuotat e vendosa në dispozicion të studentëve, janë plotësuar 96 kuota. Mbesim 4 kuota në këtë fazë, cilin jemi që është deri me datën 14 mos u gabosha, dhe për këto 4 vende vakant janë rreth 200 student që presin për tu regjistruar. Kuota të veçanta ka edhe për shqiptarët e Kosovës, Malit të Zi dhe Maqedonisë, të cilët këtë vit do të kandidojnë në bazë të mesatares. Si çdo vit, pavarësisht se me ligjin e arsimit dhe udhëzimet ka ndryshu modalitetet e konkurimit, sepse edhe për studentët që vinë nga Kosova është vendosur kriter mesatarja dhe do t'i nështronë të njëjtat detyrimet që kanë. E nga Malizi kemi kuota në dispozicion, për momentin janë dy aplikant që kanë aplikuar për programin e studimit infermieri dhe po ashtu për Luginë e Preshevës që janë kuota në dispozicion. Në degët e infermierisë janë lënë 8 kuota për ata që duan të ndjekin infermierinë si fakultet të dytë, ku nga këta 6 janë të plotësuar. Infermieria vijon të jetë dega më e pëlqyer, ku pranë Universitetit të Shkodrës Luigj Gurakuqi në Shkodër, ku ndër vite kuotat e ofruara plotësohen që në raundin e parë të regjistrimit.